ti ka qenë shumë i vogël se ati që ka qenë me armë dorë. Po. Në roli i Albinit ka qenë i tillë që ka punu në zyrën e Batsadem, por Batsadem ka qenë i ngarkuar me detyrë dhe ju ka besu një detyrë tepër e rëndësishme nga vetë shtabi përgjithshëm dhe a e ka caktu, tani, a ka qenë, a s'ka qenë, unë asë se kom taku kur, masit ka dalë për i burgut, për herë pare kom pa njetë time. E di, e di që ka... pas me zyre në demashit gjatë luftë? Ka pas përplasje, ka pas një përplasje, veçanërisht në fazën kur ne kemi vendosë që të shkojmë në Rambuje, zyra, ose ma mirë të themi, më të dhemë, Sali Berisha, disa njerës dhe qantë ka ndalë kunër shkuarës në Rambuje, kunër pjesëmarrës delegacionit të UÇK-s në Rambuje, dhe ka qenë një përplasje, do të thoja, jo e letë për të ka përcy, por unë e di që është ka përcy shumë shpejt, është ka përcy... Qysh? Po... Në dhere sa kemi qenë në Rambuje, unë kom komuniku, kom pas komunikim ditor, edhe disa tjerë kanë komuniku me Basen Adem, por pas ardhes kryeministit të Serbis në takim me delegacionin e Serbis në Rambuje, ne kuptuat kemi qenë në një farforme gjysëm të karantinum. S'kemi mujtë me komunikume jashtë përveç me telefon. Zotit Thaqi, si kryesu si delegacionit, ka bo kërkes që me jam mundësu me shku me taku Zotin Demaci në Sloveni. E ka shku, e ka takua, dit e ka sëqaru për situatën, për të materialet që jemi duke i shqyrtuar për propozimet që janë nga bashkësia ndërkombëtare dhe qëndrimet tona në raport me ato propozime, njësisht edhe për qëndrimet e Serbisë, që ata i kanë pas qëndrimet e tyne, dhe mendoj që u te i kalu kjo pun, edhe pse prap ka vazhdu në një farë mënyre, një farë përplasje me individet dhe qanë, do të thëja, nga UÇK-ja me Basnadem. Edhe Adem Demaci ka qenë në shërbim të UÇK-s derin mars 99-ën, derin qërshor 99-ën? Unë mendoj që deri sa ka vdek ka qenë shërbim. Pavarë për asyush që... Po ju me ndëni, po për që ato kemi të lëshë edhe nëzirën dokumenta që shërbim si fletrufe më pas 20 e kusur vjetë ma vonë. Po mjetë të ashtë ata e ka nëzirë, ka qenë një veprim. Një veprim do të aquja i parë syshëm. Dhe jo i drejtë, sepse ne edhe neve si delegacion, ose ne kush ka marrë vendim, dhe shtabi përgjithëm që ka marrë vendim për të shkundra në bëje, nuk e ka pas letë, sepse sështë ditë në fundit cili do tjetë epilogu i bisedimeve. Por ka qenë një situatë tjetër e cila në ka detyru. Për shemëll, Serbia është përpjekë që të arrinë një marveshje me atëherë institucionet që e nëquajtë Kosovës, për të bërë një marveshje mrena për mrena teritorit që e ka quajtë ajo vetë si pas kushtetutës, do me thonë, e kanë bërë një marveshje për krimin e qeverisë për bashkë të Kosovës. Në qofë së është bërë kjo marveshje, atëherë politikisht për UÇK-n, për shtabin e përgjithshëm, ka qene pa pranushme. A ka qene pa rrushme për dikën në delegacion të Kosovës në atë ko? Nuk ma mërmenja, por ka qene një presion se mu më kara me diskutu edhe me atëhera zotin Chris Hill, i cili e ka përfajsu këtë tezë, kemi biseduar dhe me vetorin edhe me vlerimin në Tiran para se me ndodhë Rambujeja dhe kom bisedu pas taj edhe me